Adri Mehmetit I kanë mjaftuar pak javë në radhët e New York Red Bulls në Major League Soccer për të kthyer në një nga emrat më të ndjekur nga klubet e mëdha në Europë. Futbollisti po shkëlqen si mesfushor me ekipin e tij dhe ka dhënë asiste në të dy javët e para të kampionatit, duke treguar një potencial të jashtëzakonshëm pavarësisht moshës shumë të re. Kjo ka bërë që disa nga klubet më të mëdha në Europë të ndjekin futbollistin dhe bëhet e ditur se që tani janë Arsenali e Chelsea ata më të interesuarat për lojtarin, nëse klubi amerikan vendos ta shes. Duhet kujtuar se ai është pjesë e grupit Red Bull, që ka si epiqendër klubin e Leipzigut në Gjermani, ndaj edhe një transferim I mundshëm I një lojtari me potencial të bëhej vetëm brenda familjes apo për një shifër të lartë. Mediat ndërkombëtare raportojnë se që tani Mehmeti vlerësohet 20 milion euro nga klubi amerikan, I cili me këtë çmim të lartë po mundohet të tregojë potencialin e jashtëzakonshëm që ka futbollisti që në moshën 16 vjeçare. Për më tepër, ky vlerësim edhe mund të rritet nëse ai vazhdon të paraqitet në këto nivele në të ardhmen, e nëse së shpejti merr edhe një ftesë nga ekipi përfaqësues I SBA-s, që ka përfaqësuar së fundmi me moshat apo dhe I Shqipërisë, për të cilën ka luajtur me U15.